Në rrë vlezë dhe motra, a duke shëndruar pran maleve në këto ambjente, më kujtua një hadithi mërkullush. Thotë të dërguar i Allahut profeti Muhammed, paqja dhe mëshira Zotit qofshin mbi të, do të ketë njerëz që ditën e gjykimit do të vinë me male me shpërblime, me male me vepra të mira. Dhe Allahu të gjitha vepra të mira do t'u bëjë atyre hinë, do t'u zhduk. Përse? Për shkak se ata janë treguar të padrejtë me njerëzit. Ata u kanë bërë dëm njerëzve dhe u kanë marrë njerëzve hakat e tyre. Andaj të nderuar vëllezër, kemi kujdes dhe ta dim se Allahu nuk harron. Allahu është i drejtë dhe do të dalim para Allahut të japim llogari për gjithçka çfarë kemi bërë. Dhe Allahu do të jap ditën e gjykimit çdo njeriu atë për cilin ai ka punuar. Andaj jini drejt me njerëzit, kurrë mos i hani hakat e njerëzve dhe jepuni njerëzve atë që meritojnë. Allahu ju ruajt, Allahu ju bekoft.